pas de scarime të dhemi një fazë të që ka pushtetin e ndonë. Për të gjitha instituciones e interesuar të respektuar. Dhe s'ka për të një personë ndosë në apartë dhe se realizohem ma të pasaj të njëra pas tjetës, për të gjitha një të lotur. Të dyja edhe programit dhe pajisin të instaluar në për momentin nga marja e edhe kontribuim për kërkesën dhe jemi të tratë në dëgjërës përpunime në mjësime dhe fundet për dhe faza më teknike dhe më rëzishme që është miratuar modeli adresës si pas propozimit. Kemi pas një bashkëpunim deri diku të mirë në fazën e parë nga një pjesë e konsiderueshme e institucioneve, por nuk mund të themi nga të gjitha institucionet kanë qenë të involvuar në këtë proces. Fazën më dyshë jemi që është që po terreni objekteve, që pa diskutim të do lidhe dhe një nevoj që ka se cilë nga institucionet, nevoj për kanë për shumë. Detyra e ministrisë brendshme të detyra e zyrtarit urbanistikës ose... Dhe janë dhe bashkëpunus në të dhe të këshin arë ortofotot dhe të këtë në këtë marë të komentuar me